E para nga 4 superhënat e këtij viti do të shfaqet në qiell javën e ardhshme, duke ofruar pamje magjepsëse të shoqërueses së vazhdueshme të tokës. Vëzhguesit e qiellit mund ta fiksojnë aktin e parë të hënën, ndërsa hëna e plotë është pak më afër tokës se zakonisht, duke e bërë atë të duket pak më e madhe dhe më e ndritshme në qiellin e natës. Superhëna e gushtit nis një varg spektaklesh hënore. Superhëna e shtatorit do të përkohej me një eklips të pjesëshëm hënor. Tetori do të jetë koha kur hëna do të jetë më afër tokës dhe nëntori do ta përmbyll spektaklin. Më shumë një term popullor sesa një term shkencor, një superhën ndodh kur një fazë plot hënore sinkronizohet me një lëvizje të ngushtë rreth tokës. Kjo zakonisht ndodh vetëm 3 ose 4 herë në vit dhe rradhazi, duke pasur parasysh orbitën e hënës që lëviz vazhdimisht në formë ovale. Një superhën padyshim nuk është më e madhe se zakonisht, por mund të duket kështu, megjithse shkencëtarët thonë se ndryshimi mund të jetë vështirësisht i dukshëm. Shkencëtarët theksojnë se vetëm vëzhguesit më të mprejt mund të dallojnë ndallime delikate. Është më e lehtë për të zbuluar ndryshimin në shkëlqim, ndërkohë pasi një superhën mund të jetë 30% më e shndritshme se mesatarisht.